إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى أتى فلندرويم ذا بتم بريتين ديهم ذا فالي كركويم. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre që e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjykimit. Vlezër nderuar, jemi së bashku në këtë muaj të bekuar në njëjen e serialit Çka është Islami. Ku me lejnë Allahut Azza wa Jall, kemi thonë disa fjalë në lidhje me këtë fejë madhështore, në lidhje me fejnë e Allahut Azza wa Jall, fejnë e zgjedhur, fejnë e vërtet, fejnë e vetme të pranuar tek Allahu Azza wa Jall. Me gjithë se ajo e cila është thonë mund të logaritet si një loj hyrje e këti seriali, për të kaluar ne dhe për të hyrë në thelbin e kësaj teme, në pyetjen e kësaj teme, të cilën e parashtroj ma i zgjedhuri, dhe përgjigjen e saj të cilën e dha gjithashtu ma i zgjedhuri, duke u kthyer në një hadith të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, i cili ka pesh të madhe në islam, i cili ka vler të madhe në islam. Në një hadith për të cilin tha imam Nevoviju rahimahullah, ky hadith përfshin shumë dituri dhe shumë njohuri dhe shumë llojet të edukatës, është gjithë përfshirës. Ky hadith logaritet si kur bazë e kësaj feje, kushtjelon qështjet kryesore të kësaj feje. Ndërsa imam Kurtubiu rahimullah për këtë hadith tha, ky hadith mund të logaritet si kur nana e sunetit, koka e sunetit të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, shkaku i temave dhe i qështjeve që i përfshin ky hadith. Ndërsa Ibn Daqiq Al-Aid rahimahullah tha, ky hadith logaritet nana e sunetit siç logaritet sureja Fatiha Ummul Kur'an, nana e Kur'anit. Ashtu logaritet ky hadith Ummus Sunnah, nana e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajo koka e cila përfshin tema të rëndësishme, tema të mdhaja, çështjet themelore të fesë Allahut Azza wa Jall. Bëhet fjalë për një hadith të cilin e transmetojnë disa sahabe dhe vjen në disa mënyra të transmetimit, e që ne do të ndalemi dhe do të bazohemi tek transmetimi të cilin e nxjerr Imam Muslimi rahimullah nga Omer bin Khattabi radiallahu anhu. Omer bin Khattabi radiallahu anhu tregon edhe thot, ishim një dit me disa sahabe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mesin ton të ulur, duke qëndruar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, arriti një njeri i cili ishte me tesha të bardha, shumë të bardha.
dhe i cili ishte me flokë të zeza, shumë të zeza, ishte njeri i cili nuk ishte nga banorët e Medinës. Banorët e Medinës nuk e njohin këtë njeri. Mirë po në teshat, në veshjet e ti, nuk kishte shenja të udhtimit. Sahabet u habitën me këtë njeri, me qenë prej afër, prej Medine, e njohin atë. Me qenë prej largë, duhet të ketë shenja të udhtimit, ka udhtuar me deve, me kali, ka udhtuar në kom, ka shenja që është lodhë nga rruga e gjatë. Mirë, po shenja të udhtimit jo. Njeri i njohur në Medine jo. Kush është ky njeri? Ky njeri i u afrua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. U ul pran pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I afroi gjujt e ti pran gjujve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I vëndoi duart mbi gjujt e ti. Shumë dietar kanë thënë i vëndoi duart mbi gjujt e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Disa dietar kanë thënë i vëndoi duart mbi gjujt e tij, mbi gjujt e vet. E pastaj ju drejtua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sahabet e përcjellin, sahabet e shikojnë e analizojnë kush është ky njeri dhe çka do të ketë prej këtij njeriu. Ky njeriu drejtua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "Ja Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam, më trego çka është islami." Dhe nga kjo fjalë e zgjedhur e këtij njeriu të zgjedhur, përgjigjen e të cilit do ta jap njeriu më i zgjedhur, ne e kemi zgjedhur që ky serial të titullohet dhe të quhet Mal Islam. Çka është Islami? Pyetja e këtij njeriu ishte: "Akhbirni anil Islam, më trego, më njofto, çka është Islami?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj atij, duke thënë: "El Islamu an tashhada أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله." Kjo është pjesa e parë e përgjigjes. Çka është Islami? Islami është të dëshmosh në la ilaha illa Allah. Kjo është fjala më e madhe. Kjo është çështja më e madhe. Kjo është çështja më e rëndësishme. Kjo është çështja thelbësore, pa të cilën nuk vlen asgjë, e që ne ndoshta në shumë raste mës paku flasim për këtë çështje. Që ne ndoshta në shumë raste flasim për namazin, për agjerimin, për zekatin, për haxhin, respektin ndaj prindve, respektin ndaj tjerve, bamirësia, sadakaja, e kështu me radhë. Mirë, po pak flasim për La ilaha illa Allah. Dhe kjo është çështja për të cilën Allahu Azza wa Jall i krijoi njerëzit dhe tha: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Nuk i krijova xhinët edhe njerëzit për ndonjë gjë tjetër, por vetë se të më adhurojnë mua, të adhurojmë Allahun Azza wa Jall, e cila është La ilaha illa Allah. Kjo fjalë e cila bart në vete, në thelbin e saj, mohim edhe pohim. Mohim La ilaha. Kjo i mohon të gjitha. Nuk ka Zot që e meriton adhurimin. Nuk ka Zot që meriton t'i bahet ibadet ati. Nuk ka Zot të vërtet. La ilaha. Dhe me këtë mohim bin të gjithë. La ilaha, nuk meriton të adhurohet kush? Nuk meritojnë të adhurohen yjet,
nuk meriton të adhurohet dielli, nuk meriton të adhurohet zjari, nuk meriton të adhurohet idhulli, nuk meriton të adhurohet njeriu, nuk meriton të adhurohet vari, nuk meriton të adhurohet guri, nuk meriton të adhurohet druri, nuk meriton të adhurohet asgjë. La ilahe, mbyllen të gjitha. Atëherë vjen pohimi illa Allah, përveç Allahut Azza wa Jall. Nëse nuk ka pohim, si që thot Ibn Qayyim el-Jauzi, nëse nuk ka pohim, apo nuk ka mohim, shahadeti nuk qëndron. La ilahe illa Allah, nuk ka zot të vërtet që e meriton adhurimin pos Allahut Azza wa Jall. Kështu e kanë spjeguar dietarët këtë fjalë dhe kanë thënë la ma'budu bi haqqin illa Allah. Nuk meriton të adhurohet dikush me të vërtet pos Allahut Azza wa Jall. Kjo është fjala me të cilën erdhën gjithë pejgamberët. Gjithë pejgamberët thirrën në La ilaha illallah dhe erdhi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe thiri në Mekka në la ilaha illallah dhe pastaj thiri në Medine në shumë ibadete duke ja bashkangjit la ilaha illallah. Dhe kjo është çështja e parë e cila duhet të thiret. Kjo është çështja e parë me të cilën duhet të thrasim njerëzit. Ai i cili nuk është musliman, ati mos i fol as për namazin, as për agjerimin, as për alkoolin, as për kamatën. Ati së pari duhet t'i flitet për La ilaha illallah. Së pari shahadeti, së pari dëshmia, së pari La ilaha illallah. Pastaj vijnë gjëra tjera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgoi Muadhin në Yemen dhe tha: O Muadh, ti do të shkosh të një popull të cilët janë i thar të librit. Gjëja e parë që do t'i thrasësh ata La ilaha illallah. Shko edhe thiri, në çka me i thirë, prej ku me fillu? Fillo së pari prej në La ilaha illallah. Për të farë arsije, pa la ilaha illallah nuk vlen asgjë. Pa la ilaha illallah bant mira sa të dush, mundohu sa të duash, sakrifiko sa të duash, lodhu sa të duash, nuk vlen asgjë, por derisa nuk është shahadeti. Kështu Aisha radiallahu anha i bani pyetje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për një njeri i cili quhej Ibn Judan, kishte qenë prej njerëzve të mëdhej në Mekke, kishte bërë shumë bamirësi. Tha Aisha: ja Rasulullah, Ibn Judani i ka vizitu farefisin, është sjell mirë me njerët, ju ka ndihmu nevojtarve, si është puna e ti në ahiret, si është gjendja e ti në ditën e gjykimit para Allahut, a do të ketë ndonjë shpërblim për të mira që i ka bë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: jo oj Aisha, ai asnjëherë në jetën e vet nuk ka thonë Rabbi gëfirli khatieti jo me din, kur nuk ka thonë o Zot mi falë gjunahet në ditën e gjikimit. Aj kur nuk i është drejtuar Allahut, aj nuk ka besuar në ditën e daljes para Allahut. Pa la ilaha illa Allah nuk vlen bamirësia. A ka njerë sot të cilët bajnë mirë dhe nuk janë musliman? Ka njerëz, ka njerëz të cilët nuk janë musliman, indihmojnë nevojtarët, fukarat, jetimat, silën me të mirë me njerëzit, me drejtësi, e kështu me radhë, në ditën e gjykimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: ai musliman i cili ban mirë në dunja, Allahu ja kthen dunja dhe e shpërblen në ahiret. Ai i cili nuk është musliman, ban mirë në dunja, Allahu ja rikthen në dunja. Ban mirë në dunja, i merr të mirat në dunja, para Allahut nuk ka asgjë. Por çfarë arsye? I mungon la ilaha illa Allah.
Allahu e përshkruajti në Kur'an në formën më të mirë gjendjen e atyre të cilët kanë bërë mirë, mirë po nuk kanë thënë La ilaha illa Allah. Tha Allahu Azza wa Jall: "Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a." Subhanallah. Ata të cilët nuk janë musliman, ata të cilët nuk kanë thënë La ilaha illa Allah, veprat e tyre, a di si janë ato vepra që i kanë bë? A di si janë? Sikur ai njeriu i etur i cili nga larg e sheh rrugën të cilës i ka ra dielli dhe atij i duket uji. Subhanallah. A ke pa në rrugë, në autoban, atje në asfalt i bie dielli nga nxehtësia e madhe, ti prej larg çka duket? Duket sikur uji. Një njeri i etur i është ngjit goja, i është tha pështima, e shë atje prej largë, ka uj. Mirë, po kur arin aty afër, e shë që nuk ka asgjë. Kështu janë veprat e jo besimtarve, të cilët mendojnë se atje ka uj. Mendojnë se në ditën e gjykimit do të gjenë do një gjë. Çka do të gjenë? Fa wajad Allah indahu, fa wafahu hisabe. Do të gjenë Allahun Azza wa Jall, i cili do t'i llogarit për veprat e tyre, do t'a shohin që nga veprat e tyre nuk ka asgjë, shkaku që ata së pari nuk kanë deklaruar dhe nuk kanë hyrë në La ilaha illa Allah. E ai i cili e thot këtë fjalë, ai i cili në jetën e tij thot La ilaha illa Allah, tha Allahu Azza wa Jall: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. الله يوب يسيل ني شيمبول اي ني فيال السمير اتيلا اش سيكور ايو بيما امير اصلها ثابت رانيت ايكا ثيل نتوك وفرعها في السماء ديغت ايكا لارت نتشيل. Cila është kjo fjalë e mirë? Thot Ibn Abbasi radiallahu anhu: kjo fjalë e mirë është fjala La ilaha illa Allah. Rënjët i ka thell në tokë, rënjët i ka thell në zemrën e besimtarit. Prej saj dalin frite, degët e larta në qiell, prej saj dalin punët e mira të besimtarit. Ai i cili e ka në zemër fjalën La ilaha illa Allah, pastaj prej ti del namazi, agjërimi, zekati, punët e mira e kështu me radhë. E fjala më me vlerë dhe puna më me vlerë është fjala La ilaha illa Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: El imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani ka 70 e disa deg apo 60 e disa deg. Afdaluha qawlu La ilaha illa Allah. Dega ma me vler, dega ma e madhe është fjala La ilaha illa Allah. E dega ma e ullt është me e largu një penges nga rruga dhe turpi është prej imanit. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abu Dharrit na tregoi se ai i cili e thot këtë fjalë ka mundësi që Allahu azza wa xal në ditën e gjykimit t'i afal krejt gjunahet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ai i cili dëshmon në La ilaha illa Allah dhe qëndron me te deri në vdekje, do të hynë në gjennet. Ebu Dharri radiallahu anhu tha: wa in zana wa in sarak, edhe nëse ban zina edhe vjedh, ja Rasul Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: edhe nëse ban zina edhe nëse vjedh. Tha: edhe nëse ban zina edhe nëse vjedh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: edhe nëse ban zina, edhe nëse vjedh. Herën e tretë, tha: edhe nëse ban zina, edhe nëse vjedh, ky njeri që thot La ilaha illallah do të hynë xhennet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: edhe nëse ban zina, edhe nëse vjedh, edhe
nëse nuk don Abu Dharri, edhe nëse nuk don Abu Dharri, ky njeri do të hinë në xhennet. Kush? Ai i cili thot la ilaha illa Allah dhe qëndron me këtë fjalë deri kur? Deri në vdekje. E ai i cili vdes me fjalën la ilaha illa Allah, Allahu e mbron atë nga zjarri i xhehenemit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kujtojani atij i cili është duke vdek, por kujtoja fjalën la ilaha illa Allah, nga se ai i cili vdes me këtë fjalë. Mirë po për të vdek njeriu me la ilaha illa Allah, duhet të jeton me la ilaha illa Allah. Duhet gjatë gjithë jetës të jetë njeri i kësaj fjale, nga se jo se cili dhe jo gjithkush ka mundësi në momentet e vdekjes, kur i vjen melekul mauti me amar shpirtin, të jetë në gjendje të thotë la ilaha illa Allah. Allahu ja mundëson ati i cili ka jetuar me këtë fjalë, ai i cili e thot në momentet e fundit këtë fjalë dhe vdes me la ilaha illa Allah, Allahu i ja ban haram xhehenemin. Kjo fjalë është e madhe. Kjo fjalë është qëllimi kryesor. Kjo fjalë është haku i Allahut azza wa jall. Njeriu në dunja vrapon edhe mundohet që ta çon në vend hakun. Hakun e kujt? Hakun ndaj prindve, hakun ndaj familjes, hakun ndaj fëmijëve, hakun ndaj punës, hakun ndaj fëmijëve, hakun ndaj njëri tjetrit. Haku më i madh në dunja është haku i Allahut azza wa jall. Cili është haku i Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua Muadhit edhe tha: "O Muadh, a din cili është haku i Allahut prej njerëzve?" Tha Allahu wa rasuluhu a'lam. Tha haku i Allahut është që njerëz të adhurojnë mos t'i bajnë shok ati. Haku i Allahut është la ilaha illa Allah. Tha a di cili është haku i njerëzve prej Allahut? Tha Allahu wa rasuluhu a'lam. Tha haku i njerëzve është që Allahu mos t'i dënon ata që nuk i kanë bë shirk shok Allahut azza wa jall. E në ditën e gjykimit Abu Huraira radiallahu anhu tha: ja Rasul Allah, cili është njeriu i cili do t'jetë ma i lumtur me shefatin tënd në ditën e gjykimit? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: e kam ditë që nuk do të ma ban këtë pyetje dikush tjetër përveç teje. Ti e interesuar shumë, e kam ditë që ti ki me e bo këtë pyetje, cili do tjetë ma i lumtur në ditën e gjykimit me shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: ma i lumturi në ditën e gjykimit me shefatin tim do tjetë ai i cili në jetën e ti ka thanë sinqerisht prej zemrës la ilaha illa Allah. E që çudia është për një njeri i cili do të del në ditën e gjykimit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të del një njeri në ahiret, do të del një njeri në ditën e gjykimit, do t'i paraqesin me lajket regjistrat e veprave të ti që i ka bo në dunja. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do t'i paraqesin 99 regjistra me gjunahet e ti. Subhanallah, gjdo regjistër i madh sa të shohin syt, ky njeri do të del para Allahut, regjistrat do të zbresin, gjitha gabimet, gjitha gjunahet që i ka bo do t'i sheh para vetes. I thot Allahu azza wa jall: o robi im, mos të kam bo padrejtësi me lajket e mia? A i shek të regjistra? Po. A i shek të gjërat të shënuara? Po. Mos të kam bo pa drejtësi? Thot jo, ja Rab, krejt këto që i sho janë të mijat. Krejt këto që i kam para vetes, une vet i kam bo, nuk më është bo pa drejtësi. Atëherë Allahu Azza wa Jall thot: sil janë
edhe atë shkresën, atë kartelën në të cilën është dëshmija e ti. Ky në jetën e vetë ka thonë, La ilaha illallah, si dhe një edhe atë. Thotë, ja Rab, qka do të më bandë dobi mua një kartel në të cilën është fjala La ilaha illallah në krahasim me 99 regjistra me gabimet e mija. Thotë Allahu Azza wa Jall, sot as kujt nuk i bëhet pa drejtësi. Silleni edhe atë dhe vendoni në peshore. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i vendojnë në peshore një kartel në të cilën është fjala La ilaha illallah nga ana e djathtë. 99 regjistra me gjunahe nga ana e majtë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fluturuan regjistrat me gjunahe nga pesha e rëndë dhe e madhe e fjalës La ilaha illallah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e rëndon emrin e Allahut asnjë gjë. Kjo fjalë do të peshon shumë në ahiret, por atë i cili e ka thonë me sinqeritet, por atë i cili ka jetuar me këtë fjalë, edhe nëse ka bo gabime dhe gjunahe ndaj Allahut Azza wa Jall, kjo është ajo e cila kërkohet për çdo njeri në dynja, me fjalën me të cilën njeriu mund të shpreson edhe në ahiret. Me gjithë se kjo fjalë për të qenë kaq e madhe, për të qenë kaq madhështore, kaq me vlerë dhe kaq e rëndësishme, besimtari duhet ta kupton që kjo nuk është thjesht vetëm një fjalë. Nuk është një fjalë me majë të gjuhës. Kjo fjalë është e madhe, është me peshë shumë, është me vlerë shumë. Nuk është me majë të buzëve dhe me majë të gjuhës, vetëm si fjalë thjesht La ilaha illallah. Kjo fjalë peshon shumë. Para mendojeni në Mekke, idhujtarët u ngritën kundër e luftuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kundërshtuan atë, e tallën atë, e nënçmuan atë, u ngritën të gjithë në këmb kundër një fjale. Idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Kur ju thonte atyre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thoni la ilaha illa Allah, ngriteshin edhe paraqiteshin me ndjenjë. Por çfarë arsye? Pse nuk than la ilaha illa Allah? Po thuj la ilaha illa Allah dhe u kry. Dhe ma në Mekke nuk ka probleme, nuk ka përçarje, as djali me babën, as baba me vladin, as buri me gruan, as fisi me njëri tjetrin, as populli me njëri tjetrin, as përplasje, as përçarje, as luft. Thani la ilaha illa Allah edhe u kry. Ja. Nuk e than, për çfarë arsye? Ata e dinin se kjo nuk është vetëm një fjalë. Ata e dinin që kur të thuhet La ilaha illa Allah, pas asaj bartet një përgjegjësi e madhe. Për atë i than Hasan Basriut, a nuk hin në xhennet ai i cili thot La ilaha illa Allah? Tha po. Ai i cili thot La ilaha illa Allah dhe ja jep hakun asaj fjale, ai do të jetë prej banorëve të xhennetit. Ndërsa Wahb bin Munabbih rahimullah, i cili u pyet dhe i than, a nuk është fjala La ilaha illa Allah çels i xhennetit? Tha po. Do me thonë çdo kush i cili e thot do të hinë në xhennet, tha ndalu pak. Gjdo kush i cili e thot këtë fjalë e ka qelsin e gjenetit, mirë po gjdo qels i ka edhe dhambët e veta. Jo gjdo qels e qel derën e gjamis, jo gjdo qels e qel derën e shtëpis, jo gjdo qels i qel gjitha dyrt. Fjale la ilaha illallah është qels i gjenetit, ama i ka dhambët e saj. Nëse janë ato dhambët ati qelsi, qelët dera gjenetit. E nëse nuk janë dhambët ati qelsi, nuk qelët dera gjenetit. Cilët janë dhambët e qelsit të gjenetit,
ato janë kushtet e fjales La ilaha illa Allah Që kjo fjal të thuhet me dituri Kjo fjal të thuhet me sinceritet Kjo fjal të thuhet me besnikri Kjo fjal të thuhet me nënshtrim Kjo fjal të thuhet me dashuri Kjo fjal të thuhet me pranim Kjo fjal të thuhet dhe të qëndrohet me te Deri në momentin e fundit Kur do t'ja dorëzojmë shpirtin Allahut Azza wa Jall E ai i cili e thot këtë fjal Dhe i plotson kushtet e saj Ai njeri sigurisht që do të hinë në gjennetin e Allahut Azza wa Jall Ai i cili jeton me la ilaha illa Allah Vdes me la ilaha illa Allah Dhe del kështu para Allahut Ai me garanc prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Do të jetë nga banorët e gjennetit Përndryshe kjo fjalë ka mundësi të thuhet edhe nga munafikët, edhe nga hipokritët, të thuhet me gjuhë, ndërsa në zemër mos të ketë asgjë. Kjo fjalë atyre njerëzve nuk ju ban dobi, nëse është me zemër, me sinqeritet, me besnikri, me vepër, me këmbgulje deri në vdekje. Kjo fjalë do t'i ban dobi besimtarit në dunja dhe në ahiret. Elusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban prej atyre që deklarojmë La ilaha illa Allah. Allahu të na ban prej atyre që këtë fjalë e kemi me zemër, e kemi me gjuhë, e kemi me vepër. Allahu të na ban prej atyre që jetojmë deri në vdekje me La ilaha illa Allah. Allahu të na mundson që të vdesim me La ilaha illa Allah. Allahu të na ban prej atyre që do të dalim para Allahut, do të ringjallen faqe bardh. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu në këtë muaj të bekuar, ibadetet tona të na i pranon. Gjunahet tona të na i fal dhe të na i pastron. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i ti të na shpëton. Në gjennetul firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik.